Ky emisioni kushtohet trashëgimisë kulturore e shpirtërore, objekteve të kultit dhe historikut të tyre. Kur jemi tek xhamia Kebir Mehmed Çelebi, cili është historiku i kësaj xhamie? Historiku i kësaj xhamie është se kjo xhami është ndërtuar që nga periudha osmane. Kjo xhami është ndërtuar nga Kebir Mehmed Çelebiu, që ka qenë djali i Ishak Beut. Është ndërtuar në shekullin e 15, gjithsesi në vitin 1469. Mund të themi se kjo është njëra prej xhamive më të vjetra në qytetin e Shkupit, e cila gjithashtu edhe gjendet në qendrën, në komunën e qendrës të qytetit të Shkupit. Është edhe e mbrojtur si monument i kulturës, trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore, mbrojtur me ligj, pra është xhami e vjetër, mirë po, gjatë historisë ka pas disa ndryshime, sepse ka ndodhur katastrofa të ndryshme, si tërmete, që më herët thuhet se ka pas tërmet në vitin 1555, gjithashtu edhe në tërmetin e fundit të Shkupit, ka pësuar dëmtime, mirë po është rindërtuar dhe është restauruar. Restaurimi i fundit që është bërë në vitin 2006, i ndihmuar nga Komuna e Bursës të Republikës së Turqisë, edhe ndihmuar nga industrialistët tanë që jetojnë atje, nga vëllezërit Jedi Kardesh. Pra kjo xhami është xhami e rëndësishme që është prej periudhës osmane, është xhami në qendër, është xhami që e frekuentojnë xhamati jon, shumë xhamat, posaçërisht në ditëve të xuma. Gjithashtu kjo është e hapur për të gjithë vizitorët. Kemi vizitorë edhe nga jashtë shtetit, kur vinë turist e kështu me radhë, vinë edhe vizitojnë xhamin. Edhe falen, edhe ata që janë musliman falen, po ka edhe të huaj që e vizitojnë xhamin. Prandaj është e preferuar apo e detyruar për të huaj që e vizitojnë xhamin, që të i respektojnë disa rregulla, disa kodekse, sepse kjo është shtëpi e Zotit, është faltore, është xhami. Burrat duhet të jenë të veshur me pantallona të gjatë, duhet të jenë të veshur mirë, gjithashtu edhe për gratë që nuk janë, pra nuk i takojnë besimit islam, është e rekomanduar që të mbulohen, të vendojnë shami. Këta janë disa kritere që duhet ndjekur dhe respektuar për ata të cilët nuk janë të besimit islam. Ashtu. Çfarë e specifikon, të themi, këtë xhami? Ka ndonjë traditë që e ndjek ndër vite? Kjo xhami diçka specifike, veçantë kështu, nuk ka është sikur se xhamitë e tjera, po që i takojnë periudhës osmane, dhe ajo që e veçon këtë xhami është se është në qendër të Shkupit dhe përreth ka institucione të ndryshme, si shembull janë fakulteti, universiteti Shën Kiril Metodi këtu afër. Në këtë xhami do të thotë ajo që pak ma karakteristike është se e vizitojnë apo e frekuentojnë edhe xhamati ngritur intelektualisht, që punojnë në për institucionet shtetërore, profesor, student, kështu me radhë.
jetuarit në paqe është çelësi për një botë që e duan të gjithë. Islami si fe premton dhe pretendon paqen. Madje vetë termi Islam është paqe. Të nderuar shikues, në këtë emision do të trajtojmë temën Islami dhe paqja si koncept universal. Hoxhë nderuar, kur jemi tek Islami dhe paqja si të themi si koncept universal, cila është vlera e paqes në Islam? Fillimisht, falënderimi i takon Allahut Xhella Shanuhu wa Xhella Xhelaluhu, Zotit të gjithë botëve, paqja dhënësit, siguri dhënësit. Paqja, mëshira, bekimet e Allahut Xhella Shanuhu qofshin mbi Muhamedin a.s., familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që e pasojnë me mirësi deri në ditën e gjykimit. Sa i përket vlerës së paqes në Islam, Islami i ka dhënë rëndësi shumë të madhe paqes, i ka dhënë shumë vlerë. Paqja është esenca e Islamit, thelbi i fesë islame. Ndërsa lufta, konflikti është përjashtim. Edhe vetë fjala Islam, siç e cekët edhe ju, buron nga rënja e fjalës arabe selam, që do të thotë paqë. Kjo fjalë në Kur'anin famëlart përmendet 144 herë. Ndërsa fjala harb apo luft përmendet vetëm 6 herë. Vetëm kjo është një argument shumë i fortë se sa rëndësi të madhe feja islame jep paqes, harmonisë, qetësisë. Do të thotë paqja është esenca e fesë islame, ndërsa lufta është vetëm në rast për mbrojtje dhe për mbrojtje nga mizoria. Islami, për të kuptuar paqen, siç tham, do t'i kthehemi burimit kryesor Kur'anit famëlart, që tham Zoti e përmend në 144 herë në Kur'anin famëlart. Allahu Xhella Shanuhu në kapitullin Al-Bekare në ajetin 208 thot: Bismillahirrahmanirrahim, Ja eyyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. O ju që keni besu, hyni në paqë përgjithsisht, që të gjithë hyni në paqë dhe mos i ndjekni, mos i pasoni gjurmët e djallit. Vërtet ai është armik i juaj i qartë, armik i juaj i përbetuar. Pra Allahu Xhella Shanu këtu e ka përdor fjalën paqë, hyni që të gjithë në paqë, dhe këtu përdoret edhe me kuptimin e Islamit. Pra bën një thirrje realisht. Ju bën thirrje besimtarëve, hyni të gjithë në paqë, hyni në Islam, mos i ndjekni hapat, gjurmët e djallit, sepse vërtet ai është armik i hapur i juaj. Ky verset vërteton se besimtarët duhet të jetojnë në paqë dhe të shmangin armiqsinë edhe dhunën, ta shmangin armiqsinë edhe dhunën. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi alayhi salatu wasalam, u dërgua si mëshirë për mbar njerëzimin. Allahu Xhella Shanu thot: Bismillahirrahmanirrahim, Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ty Muhammed të kemi dërguar si mëshirë për mbar botët, për mbar njerëzimin. Çfarë na jep të kuptojmë ky ajet ose? Ky ajet na jep të kuptojmë shumë se Zoti Xhella Shanuhu nuk thot se ti je mëshirë vetëm për muslimanët, por ti je mëshirë për mbar njerëzimin, për gjithë botrat. Edhe për botën njerëzore, edhe botët e krijesa, për mbar krijesat e Allahut Xhella Shanuhu wa Xhella Xhelalu. Kjo do të thotë se Zoti Xhella Shanuhu nuk bën ndarje këtu mes feve,
mes racave, po përmbar botën, thot. Mëshirë, Muhamedi a.s. i dërguar, qëllimi i dërgesës së tij, pra mëshirë, dhurata, mëshirë nga Allahu xhalleshanu përmbar njerëzimin. Dhe në fakt kjo është një mesazh universal. Mesazh universal që përfshin pra paqë, mëshirë, dashuri, respekt për mbar njerëzit. Gjithashtu, nëse i kthehemi, do ta cek edhe një verset tjetër kuranor ku Allahu xhalleshanuhu në surën El-Hujurat, ajeti 13 thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. O ju njerëz, ne ju kemi krijuar juve prej një mashkulli dhe një femre. Dhe ju kemi bërë në popull dhe fise që të njiheni mes vete. Më i miri prej jush është ai i cili është më i devotshëm. Edhe kjo thirrje e Zotit xhalleshanuhu pra është thirrje për të gjithë njerëzit në përgjithësi. O ju njerëz. Pra nuk bën dallim këtu. Nuk thot o ju besimtar, nuk thot o ju musliman, po thot o ju njerëz. Ne ju kemi kriju juve prej një mashkulli dhe një femre. Ju kemi bë popull e fise, qëllimi është që të njiheni mes vete. Të njiheni mes vete, të bashkjetoni mes vete, të bashkëpunoni mes vete, të respektoni njëri tjetrin, ndërsa dallimi i vetëm që e bën Zoti te Zoti, më i mirë është ai i cili është më i devotshëm. Esenca është devotshmëria. Esenca, dallimi i vetëm në Islam. Nuk ka asnjë dallim as mes besimeve, as mes feve, as mes racave, as kombësive, as mes gjuhëve, as me. Te Zoti më i mirë është ai i cili është besimtar, që është besimtar i devotshëm. Do ta kisha cek edhe një thënie të Muhamedit alayhi salatu wassalam, që thot se nuk është trim ai që fiton në mundje, por trim është ai që përmban veten nga zemrimi. Kjo do të thotë se trimi i vërtet është ai i cili pra e përmban veten nga zemrimi, nga mlefi, nga urrëtia, nuk është trim ai që e mund tjetrin, po është i durueshëm. I durueshëm dhe përmbahet nga zemrimi. Pra, sa i përket Islami i jep rëndësi, vlerë shumë të madhe paqes, edhe njëri nga emrat e bukur të Allahu xhalleshanuhu është Es-Selamu, paqe dhënësi, El-Mu'minu, siguri dhënësi. Pra kjo flet se paqja buron nga Zoti xhalleshanuhu wa xhalla xhalaluhu. Edhe përshëndetja islame, që është përshëndetje e paqes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja e Zotit qoftë mbi ju, mëshira dhe begatitë e tij. Edhe vendbanimi i xheneti quhet shtëpia e paqes. Është emëruar pra me këtë emër. Darus Salam, shtëpia e paqes. Thot Islami jep vlerë shumë të madhe paqes dhe i obligon, i detyron besimtarët musliman që të jetojnë me paqe. Hoxhë nderuar, pra për dallim nga Islami sa i jep vlerë paqes pra si koncept universal. Çfarë është paqja e brendshme, nëse ndalëm e shikojmë në këtë këndvështrim? Pyetje shumë me vend. Paqja në aspektin e brendshëm shpirtëror është një gjendje e qetësisë dhe harmonisë që njeriu e përjeton në shpirtin dhe zemrën e tij. Në Islam, kjo paqe lidhet ngushtë me lidhjen e thellë me Allahun xhalleshanuhu dhe përkushtimin ndaj tij. Paqja shpirtërore është një gjendje e qetësisë që vjen kur njeriu pranon
vullnetin, vendimin dhe caktimin e Zotit Xhalleshanuhu dhe është në paqë me veten dhe botën përreth tij. Kur njeriu përpiqet të ndjek mësimet dhe udhëzimet e Islamit, ai arrin të krijojë një harmoni të brendshme që e mbron nga shqetësimet dhe që e mbron nga ankthi. Një element i kësaj paqeje është besimi në Allahun Xhalleshanuhu dhe pranimi se çdo ngjarje e mirë apo e keqe ka një qëllim nga Zoti. Ky besim i afron individit një paqe të brendshme, sepse ai e di se gjithçka ndodh sipas një plani më të madh dhe se ai është në dorën e Allahut Xhalleshanuhu. Një tjetër komponent i kësaj paqeje është lutja dhe meditimi. Adhurimet që i bëjmë në Islam, lutjet, të gjitha llojet e adhurimeve që i bëjmë në Islam, edhe meditimi, pra përmes adhurimeve, përmes namazit, përmes agjerimit të muajit të Ramazanit, dhënjes së zeqatit, haxhit, përmendjes së Zotit Xhalleshanuhu, për kujtimit të Allahut Xhalleshanuhu, besimtari arrin një paqe të mendjes së tij, një paqe të zemrës së tij, një paqe të shpirtit të tij, një paqe të brendshme që është vështirë që të përshkruhet me fjalë. Pra e gjen atë qetësinë, prehjen shpirtërore, kënaqësinë, paqen pra në zemrën dhe shpirtin e tij. Me këtë paqe, kjo paqe që Zoti Xhalleshanuhu e zbret në zemrat e besimtarëve, e forcon besimtarin që edhe raste të rënda e të vështira e sprova me cilët sprovohet në jetën e kësaj bote, mund t'i kaloj shumë më lehtë me besim dhe me durim në Zotin Xhalleshanuhu. Si përfundim, paqja shpirtërore është një pasojë e besimit të thellë dhe përkushtimit të vazhdueshëm ndaj Allahut Xhalleshanuhu dhe ajo që mund të mbush zemrën dhe shpirtin e njeriut me qetësi dhe siguri. Hoxhë nderuar, kur jemi tek paqja pra si koncept universal, si predikon të themi Islami specifikisht, por edhe tradita e pejgamberit, pra Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Që të kemi të themi një shoqëri stabile, të jetojë në harmoni, në paqe, në mirëkuptim, në tolerancë. Islami dhe tradita e profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të, ofrojnë mësime të fuqishme për krijimin e një shoqërie të fuqishme, paqësore dhe të drejtë, kur dhuna dhe konflikti shmangën dhe ku besimtarët janë të inkurajuar të jetojnë në harmoni, respekt dhe mirëkuptim. Profeti Muhammed a.s. ka praktikuar një mesazh paqeje që është thelbësor në jetën islame dhe që ka një ndikim të thellë në mënyrën se si muslimanët duhet të ndërveprojnë me njëri tjetrin dhe me të tjerët. Ja disa nga mësimet kyçe që lidhen me këtë koncept. Paqja si qëllim i lartë shpirtëror dhe shoqëror. Islami konsideron paqen si një qëllim të lartë dhe të domosdoshëm për të arritur një shoqëri të drejtë dhe të paqes. Besimtarët janë të inkurajuar të kërkojnë paqen dhe të krijojnë kushte për të jetuar në harmoni me të tjerët. Të ruash paqen dhe të shmangësh dhunën. Një nga mësimet më të rëndësishme të Islamit është që besimtarët duhet të shmangin dhunën dhe të kërkojnë zgjidhje paqësore për problemet. Profeti Muhammed a.s. theksoi shpesh rëndësinë e durimit dhe bashkëpunimit paqësor. Ai tha, më i miri midis jush është ai që sjell paqë dhe që punon për të mirën e të tjerëve. Dhuna dhe agresioni konsideron veprime që shkelin mësimet islame dhe dëmtojnë shoqërinë. Islami është mas pari paqë me veten.
me ndërgjegjen e vetë njeriut, individit, pastaj paqë me familjen, paqë me shoqërin, paqë me të gjithë njerëzit e tjerë. Pra, paqë edhe me të gjithë popujt e tjerë që jetojnë në botë. Në përmbledhje, Islami dhe tradita e Muhamedit alayhi salatu wassalam e trajtojnë paqen si një koncept të gjithanshëm dhe universal, që nuk ka të bëjë vetëm me shmangjen e dhunës, por gjithashtu me ndërtimin e një shoqërie të drejtë, të respektueshme dhe të bashkëpunueshme. Profeti Muhammed alayhi salam na ka lënë një shembull të mrekullueshëm të paqes, që duhet ta ndjekim çdo ditë, duke punuar për mirëkuptim dhe pajtim. Mjafton për ne ta marrim shembull Muhammedin alayhi salatu wassalam si shembulltyr në jetën e tij, që gjithmonë i jepte rëndësi shumë të madhe paqes dhe ishte kundër dhunës dhe konfliktit. Ai përgjatë jetës së tij, përgjatë misionit të tij si profet i Zotit, 13 vite në Mekë, pra duroj shumë, i duroj presionin e madh që ja bënin Mekasit, derisa e detyruan edhe të largohet nga Mekka, të shpërngulet, të emigroj në Medinë, vetëm pas, do të thotë, i është lejuar lufta me qëllim të mbrojtjes, pasi ata erdhën nga Mekka që ta sulmojnë Muhammedin alayhi salam, vazhdimisht. Pra nuk ishte qëllim lufta asnjëherë te Muhammedi alayhi salam, po ai gjithmonë i jepte përparësi paqes, marrëveshjes dhe gjithmonë anonte ka marrëveshje dhe paça. Hoxhi nderuar, unë të falenderoj shumë që ju gjetët kohë dhe folët mbi këtë temë. Ju falenderit edhe juve. Të nderuar shikues, këtu jemi në fund të këtij bashkë bisedimi. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen deri në episodin e ardhshëm. Mirupafshim.